Ore, pse po më ndjek? Pse po më ndjek? Ku duhet shkoj? Te pishina, jashtë. O zoti i madh, a mund ta di pse po më vjen nga mbrapa? Ku të vi? Pse nuk fle? Ça ka kjo? Zarf. Zarf me lek. Është për mua. Ta marr, ta hap. Ka një letër. Urime. Sapo gjete zarfin e parë, xhirimi juaj varet nga aftësia që do të tregoni. Duhet të niseni për tek udhëtimi juaj i radhës. Qyteti që do të shkoni ndodhet 36 km larg Tiranës, duke ndjekur rrugën që çon drejt Durrësit, por duke kthyer pak nga perëndimi, shtrihet qytet i vogël, një qytet i vogël dhe i bukur, përdorni fotot për t'u orientuar. Okej. Di kush është ky qyteti 36 km në perëndim të Durrësit? Ema. Kjo është për Emën, është një foto. Ça është kjo? Furrë buke? Market? Okej. Ka prap. Crystal? Është një ça është kjo, një kafe. Kafe. Dhe këtu është Kejsi anash, një makinë e bardhë, një shesh. A mund ta di ça është kjo? Duhet t'i them gocave. U nisëm prap për një road trip siç na ka hije, apo jo? Po, Prap pa destinacion, si Do thoni ju ku e lam Klean. Mm, Klea nuk e morëm sot. U mërzit shumë në fakt nga lajmi që mori atë ditë dhe tha, nuk do vi. I lam, i lam hapësirë të marri pak vetëm. E vetmja gjë që dim ne është që do marrim autostradën e Durrësit, Po, në Tiranë Durrës. Telefoni, ky sheshi, keni qenë ndonjëherë te ky sheshi, unë s'e di fare ku ku i Jo. përket. Shiko, mendoj që ose Mos është në Ersek? Po ta mendosh, Durrës? autostrada e Durrësit do të çon kudo në jug. Në Rrogozhin. Rrogozhin? Rrogozhin? Po ky marketi, në, ka ka gjetur marketin më random që mund të ekzistonte. Okej. Market lagjeje. Dhe kjo kafeçka këtu ku do pim kafeçkën ne. Ah, do pim një kafeçkë? Po, o goc, shkojmë një herë atje dhe shohim çfarë na sjelli rruga dhe na Durrës. serviri. Po, ku do shkojmë? Po jo në Durrës, aty thot autostrada e Durrësit. Çfarë është ky me? Durrës, aty thot autostrada e Durrësit. Çfarë është ky me? Zafër. Nëna ime i thot zafër. Një zarf në pasqyrë, unë hapa për të parë qerpikët e mi që kanë fluturu dhe më doli një zarf. Ka një letër. Oh, dikush ka bërë një letër. Një çek 1000 euro. Themi tani. Udhëtim në Antalya. 100.000 euro. Wow. Nëse jeni duke shkuar drejt autostradës së Durrësit, jeni në rrugën e duhur. Ndaloni te karburanti i dytë gjatë rrugës. I Karburanti dyti. i dytë. Okej. Do thënë do kalojmë një dhe nuk do ndalojmë. Pastaj te i dyti do Do të fiks tek i dyti. Do me thënë hapini sytë xhoga. Po do se ndalojmë te i pari. Se mos ndërrojmë karburant, se pastaj na iku... Na iku e gjithë sfida. A mendoni që do ketë Jo. Do që do ketë në fund? Në fund Prank? pse- Ë, jo, nuk Prank nuk mendoj se e bëm herën e kaluar, nuk e mendoj. Ndoshta një vërtet. do një udhëtim për në Po po, udhëtim në Antalya. Gjete, udhëtimi do marrim dhe Klean. Po besoj Udhëtime po. Jo, jo. Emision me Alti ti s'ke parë. E? Keca beba, për ju nuk na ha, Anash kalon, e trembesh ha ha. Ajo hyn si dritë, po s'qeshe çdo mërzin. Karburant e kaluam në fakt. Kemi për pak një tjetër para, me sa shohin sytë e mi për shqiponjë. Ndalojmë? Ndalojmë? Po duket se po vjen dhe ka një gjë në dorë. Është zarfi? Se gjë e bardhë. Po, s'ka zarf. Po vjen për të ne. A do vëmendë? A ka lek? Lek? Po s'kishte te i pari. Kush ta vjen era lek, nuk vjen era lek. Ka lek. te i dyti. Ja, i mu të madh. Hmm. Wow! Roman. Një roman. Ta lexoj? Po. Urime, është koha t'ju zbuloj destinacionin e radhës. Dy pika Kavajë. Edhe me po po. S'kam qenë kurrë Kavajë. Asu Po kena qenë pranë Momol atëherë. Po, po. Se mo, ah. Po, mama. Teksa do të vazhdoni rrugën për në destinacionin tuaj, po ju zbuloj një të dhënë të rëndësishme. Vendi që keni në fotot përkatëse të dhëna Që në që në fillim do të jenë vende të cilat do të ushtroni sfidat që do ju vinë. Kafe, me ç'do bëjmë në kafe Melisa, do luajmë break dance. Do Goci luajmë do break më dance. Goci do më fundosi. Kavaja! City, Kavaja District. Kavaja jonë e wait bukur. for us. Ore, unë për çdo stereotip dëgjoj fjalë për shembull në çdo qytet që Fjalë ashtu- këqija. Po, fjalë këqija, për këtë keq, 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 po ku janë të mirë Ku do pra? gjesh burrin ti ta marrësh alien? E, pra. Moj, çan këto njerëzit Altin Simaku, Andon Simaku, a janë kështu qytetar Kujtim nderi? Fela, A a janë qytetar nderi shkojnë kudo? Taulan Gjina, Po, po si gjithë Gjuma. artista. Mirel Duka. KS Besa. Skuadër futbolli Ua. që ka emrin vetë. Më fal, po nuk më duket Agimi Dizdari se Agim dikush luan Dizdari. futboll, Po, është pra, 70 vjeç. Nuk mund të jetë Kavaja paska një ekip? Andi Lila! Miku jon, që ke ka vajs më? Ua, Andi Lila luan për Kavajën? Jo, jo, është Kavaj. Ua, Sokol Cikalleshi! Po, na kishe ka Kavaj? Se dia. Sa e vogël Kavaja ta mendosh, ë? Që Qën ka aty aty kokë në kokë me Cërrikun. Dhe me qytetin tim, Bajram Currin. Ka qytet Tropoja, Bajram Curri. Po po, of me kë jam unë makinë. Ka jeti nga Bajram Curri. Po, nga Tropoja do. Po nga që është qyteti kam jetuar aty. U morët vesh. Dhe Tropoja qytet është. Po, po, është Qendër. qendra e Tropojës. E pra. Se e thash Bajram Curri qytet. E Pra, bëra se është- shtet, është e bëra qyteti Tropojën Tropojës. shtet. Shtetet e Bashkuara të Tropojës. E bëra Tropojën shtet. Air Kavaje. Statuja më e Air Kavajës. Duhet gjejmë zarfin. Radhës. E radhës. I bërë se aloja mos u nxe. Për zotin. A mendo, erdhëm Kavaj, po kur ta kemi zarfin Saran, ç'a do bëjmë? Ë, ë, Të Saran. ndjek zarfat. E, ku është E zarfi? verë atëherë. Po në qendër besoj, a keni parë një zarf diku këtu vërdall? A mos është në ujë? Diku? Ka rënë Zarf ujë të dhe është bardhë. lagë, është bë. Kush është uh, vendi më i famshëm këtu te qendra? Një. Çabaloni. Shatërvani. Shatërvani. Po, qa flisni ju? Qa gjuhë keni? Shqip, Shqip, shqip e di, po. Keni ndonjë kështu fjalë tradicionale që e Po daj, përdorni mos e nga vaj? merr ne daj, e. Ordaj, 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 ordaj. O, shpirti Përveç daje. përveç Shatërvanit, çfarë është? Çfarë është një gjë shumë e famshme këtu që bëjnë foto të gjithë? Gjomia. Xhamia. Po tjetër? S'ka mo një. Ua, mos është kjo zemra e Lop Kavaja? E në kjo ka anë men. E unë e mendoj, e ndjej, zemra ime e Ajo? ndjen Po. Paci mordaj. që mund të jetë aty. Një zemër kam, nuk kam dy, atë që pata, a gjatë si zemër. Atë që pata ta dhash ty. Ja! Futu në mes. Mbaj durt kështu, o Kristo, kështu. Bravo. Bravo. A, a u bë zemër? Një sekond. Një zemër kam, nuk kam dy, atë si që pata fotot, ta dhash si ty. fotot e mamave në Po, Facebook. për zotin te I love Kavaja. Kush e di sa foto kam bë këtu që Tani kam hajde të postu. çmontojmë të zemrën, që të gjejmë ku është zarfi. Ku është ore? Ja! Ja ku është, e gjetëm! Kesiana B. Isiana B, Paris. Ke fituar një lavatriçe me Bluetooth. Me si e kam pritur këtë ditë, faleminderit Ore, unë Andale. s'e kam kuptuar kur që pse është lavatriçja me Bluetooth, me për çfarë lidhet? Lidhet me valët e perëndis. Hisiana, nëse nuk e amencove dhe vetë, ky zarf është për ty. Këto janë sfidat e tua të para. Nëse realizon me sukses zarfi, tjetër gjendet tek shkronja jote e preferuar e alfabetit. Këja. I sfida ime e parë është të kërcej me një të panjohur. Po. Ua, këtë e Ai bën. xhaxh duket premtues për të kërcyer një këngë të Alban Skënderaj unë dhe ti. Erdhëm nga ëndrrat në Të jetë. gjej gjatë të përshtatshëm Duke që poshtur nuk do të përshtatet në një vals, në një paso doble. Unë dhe ti. Ua, ja dhe lule në saj. O Xhaxhi, dini të kërceni vals ju? Nuk dini vals? Hajde, hajde, çao, çao. Hajde, hajde. Hajde, hajde. O, Xhaxhi, po na- Di, di ti, po, po, ke çik turp, sa të lirohesh. O Xhaxha si jeni? A dini të kërceni ju? Dini të kërceni? A dini vals? Kërceni vals? Vals. Valja nuk di me. Nuk di, e kena rrugën e kena. Po. E gjeta partnerin time të kërcimit. Do kërcej! Rrotullohu. Unë dhe ti Që ndam dhe do fundit kafshat Duke Qe, të nuk je se lumtur sa që po martohemi? jemi me fat Sa njëri tjetrin të kemi Hap në çdo çast Unë dhe ti Rrotullohu. Që erdhëm nga ëndrrat në jetë Shkronja e preferuar logjikisht do të Këja. jetë këja. Po sepse ti se emrin me kë Kristiana Tara! E gjeta! Ua, sfida e radhës. Bindi kalimtarët të këndojnë me ty. Po po ti, kërce këndo. Performo. Shoshni. Shoshni. Të gjithë, Ua, si se di moj, goca? Të gjithë e keni ditë sa shumë e deshta Shoshni Mi keni ma gjërat e fshehta Moj, si lënduar një herë nga dashuria ti? Jo, pse qa? Jo? Ua, është këndar, shu, që këndohet ai nga rruga. Bravo, gocat kavajse. Kush është tani? Tani e kam radhën unë Me foton e marketit. Do të gjej marketin tash. Do gjej marketin. Qa, ku ka market këtu? Ka dhe Moj ti, market tregoj edhe një herë foton? I kuq. është fiks Ua, shi zemra e kuqe, marketi i kuq. Çdo gjë rreth të kuqe, sepse e kuqja shpreh dashuri. A, ky është zarfi. Ta dham ty. Okej. Sfida jote e radhës është të rikrijosh Titanicun. Një mbrapsh kjo. Mos jo, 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 se më më rrëzuan, më rrëzuan. E, po bie, po bie shi? Po bie dhe shi, është shumë romantike. Okej, po prit, prit, prit. Më thanë, jo, jo, Duke qenë se Titaniku përplaset me një shkëmb, edhe ju mund të keni turbulenca. Po ju them paraprakisht, jeni gati? Filloj ma këndo? Në hir për hir të dashurisë. Fillo këndo. Whenever I feel- Do e gjejmë atë kafe. E ma je mirë? Po, mas se goditje që ka marrë, asi kafe. Në qoftë se Eva në vazhdim nuk Ua, është mos mirë është kjo? overall. Po. Kjo, Në këtë vend, populli i qytetit dhe i fshatarëve të Kavajës bëri demonstratën antifashiste të 22 pi... E ma jemi, do të gjejmë kafe, një Se lapidar. nuk më la ta më përfundoja fjalinë. 25 prillit. Do të hym te kjo kafe si ishte kjo në foto. Okej, do më bash hopa mua ti, që më godite. Ja, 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 ja. Nuk duam të bjeri prapë. Unë u brava, u stoptova, si gjithmonë vetëm unë i haj haqet e gocit. Faleminderit Krista që bashkëpunon në haqet e mia. Presim qoka 10000 lekë e sipër. Po, por Posto. du t'i them atij që po atij ose asaj që më ka mallku, të lutem hiqe mallkimin se nuk mundem më. Sezonin e tretë Është pastaj. i keq që mase është shumë e bukur. Oh, vdeksha unë që më bë komplimente. Si, ua, Kjo është për ju. Po, faleminderit për ne. Po. Okej. Mirë. mirë, ja të mendojmë dhe porosisim. Kristë, por bë një porosi te kafja ku ju jeni ulur, duke bërë sikur të ka zënë lenza. Lenza. Okej. Dhe e dyta, e s'ka dy një. Ah, thot, dënimin tjetër do ta gjesh tek një vend pa të cilin nuk rrim dot. Oh. Po, më nësim do të me. Një vend që s'rrim dot, mbarojmë mirë këtë, pastaj kontrollojmë. Okay. Supozohet që të jetë këtu, është këtu, është këtu. Kamarier! Që do bëj, Erni? Që do marrësh? Unë vetëm ujë. Ujë? Ujë? Djali! Djali! Ah, Si je? Mirë. Ë, duam të marrim çfarë deshe ti? Unë një ujë. Një ujë? Pa pa gaz? Pa gaz. Kafe, kafe me sheqer? Sheqer për gotën. Një kafe p me sheqer, një ujë, po ë, ndonjë gjë të ëmbël për të ngrënë. Dhe një ëmbëlsirë. Ëmbël, do është ëmbëlsirë? Jo. E mam. Jo, jo, faleminderit në dietë. Këto, këto që thamë, këto që thamë. Po, që thamë. Sheqer, lutem. A ke ndonjë gjë për nga lekët? këmba. Ja mund ta hiqte në direkt. Si ma hesh në? Ah, Kjo është. Ah, faleminderit. Premi Faleminderit. pizza. Po, po ka. si Ema. Shumë keq jam. E pisa është në fillu me vërtet. Mendoj që është momenti të shohësh për për operën Për zarfin për tjetër. zarfin tjetër. Mirë. Mendohuni dhe urinoni sikur të jeni në shtëpinë tuaj. Jo, më se se ka fut në banjo ajo, se ka thonë truni me fut në banjo. Ua, Melisa tha një vend që s'rrini dot, është banja. Po pra. Okej, se unë e kam këmbën e vrarë, nuk e ndihmoj dot. O të rënë të plasja, shiku e ka vënë, moj. Shas ka fshi njeri. Kristal, ky është dënimi jot i fundit. Duhet të gjesh një grup me njerëz në rrugë, t'i bërtasësh dhe t'ja fusësh vrapit. E bën çdo ditë, më besoni se bën E çdo bën, e ditë. bën, nuk e ka të vështirë. Pse, pse? Pse, maj, pse? Se duhet bie unë dëshmore në këtë barë. Po je. Ema tani meritojnë që t'i bëjmë një foto në qytet siç e kanë këta xhaxhat futbollista, çunat futbollistat janë ngjitësit. Për zotin, se kam ra dëshmore në Kavaj. Dëmtova këmbën, unë s'eci dot tash. Çfarë si do ma shpërbleni ju mu? Në qoftë se doni të vini nëpër qytetet tuaja, thjesht Edhe mos ta thymë qafën. mallkoni ose mos ta merrni mësysh se tash çdo xhirim kështu po na Qytet shkon. lig, kujdesni. Nëse nuk kënaqem shumë në Kavaj, Love you Kavaja. edhe pse njerëzit ishin çik të sert, po prap kishte edhe njerëz që na doni dhe mua, I love you. We love Kavaja. We love. Çka ka o Krist? Qa është ajo? Nuk vendosim dot muzikë, se ka copyright. Ajo është muzika juaj. Muzika jon. Si muzika janë? Pa, kecat, Keca. Keca beba. e këtë. Qa thot moj? Urime, shpërblimi juaj. Do bëni Kecat Beba 2, po kësaj radhe me lek. Kecat Beba, se ma është. Pas tragjedisë që i ndodhi dhe kemi pak... Ua, do bëjmë Kecat Beba 2! Oh my god! Nuk o zot! Ema! Ua, nuk e di me si po presim.